sırada. Dolayısıyla Nathaniel'in değil, Çiddal'in Masat, Urdan Ares, Tettir Ehtiyar, Nathaniel'in değil, del dhe goditja e pasuris. Që çfarë tregon kjo? Po, po, patjetër. Kjo tregon domethënë që hetimet s'ka funksionuar kështu. Godit grupi u shpall në kërkime të tjera. Kjo tregon frikën për dekonspirim, për lëvizjet në minutën e fundit? Jo, kjo tregon teknika të reja hetimore, kjo tregon vërteton praninë efektive të agjentëve të FBI-së të tjerë. Privatitet, klar. Po, domethënë sepse në fakt thelbi shqetësimi ndërkombëtarëve nuk është thjesht organizatat kriminale shqiptare, sepse në fund fare, ato këtë veprimtarinë kryesore, këto 400 që thatë ju e kile, 150 e tjere tjere, këto lëvrojnë në... Dhe kanë jashtë, për të regje më të mdha, po. Pa tjetë, problemi e shë, kër i godasin ata ndej, ata nuk shduken, në kuptimi, nuk goditet përfundimisht organizata, por i kthehet prapë fuqishme, sepse të të kapësh një sasi për i 400 kile kokainë, kilogram kokain, edhe Escobari do kështë e bërnami. E këtëm pasi u këtizua. është një goditje të mërshme, është shkatërintare. E këtëm për biznesin. Se të ata punojnë me para, paguajnë që në Kolumbi, transportu, sërfet, drejtë që ta, dhe kjo është një grope madhe. Tani këta e godasin, ja kapin këtë sasi, e godasin, e fusin këtë organizatë ose të tjera në grope madhe, ata pas 6 muajsh reaktivizohen. Se ndodhë kjo? Kjo ndodhë se të burim, ajo, baza strategjike ndodhët në Shqipëri. Po, po, e thatë shumë qartë në faktë, shumë fillim. E cila vazhdo një furnizon. Dhe, kryesorët, vetëm tani, këto kote fundit që po godet me emra të mëdhenjë spaku, por kryesorët e organizatave kriminale ushtarët në pojnëza, ose ndërmjesit, ose veglat, ose ingranajet kanë në për Europë. Dhe kokat gjithmonë kanë ndajtur janë në Shqipëri dhe janë, shumica vazhdojnë të janë dhe biznesmenë e tjere tjere. Po, Zoti Hoxha, edhe një pyetje, i shefi krimeve gjithashtu punojnë si a Interpol, për çfarë kanë dimuar, si ka funksionuar, le themi, marrëdhënia midis tyre? Shiko, emri shefi krime ka qenë që në dosin e parë, i cili e ka dhe akuzën e vetë, do më thënë, më të përpashme që u arrestua, i cili do në thëmë i kapur, i dalë në disa rastet që shiste informacion, shiste informonte, ishte informonte do në thëmë. Pra vetëm kaq, po. Po, deri, po, pasaj, kjo nuk është pak, dhe gjo, për një politikë. Jo, absolutisht, pa tjetër që po. Dhe gjo, është krejtësisht tjetër tek radhët të policisë dhe konspirimi, sepse dhe konspirimi dhe aqë në tepër dhenja informacionit sekret, sepse bilet cilësojt në akustën, dhenja informacionit sekret, po da le dorët me zërnavja tje, nuk është problemi vedhën që po ndimon dhe po kryen shpërdorim dhe tyre, si qëtuet, ose po shkel dhe tyren, por dhe korupcion të atërën, se përshdoj informacion ke marë x dhe. Nuk është ka që tjesht tek policia, sepse ti duke dhe në këtë informacion, ti fut në rezik kolegët, të cilët janë duke e tuar të organizatë. E kupton, jetë duke shitur shtetin, jetë duke shitur kolegët që kanë integritet e tjere. Kështë që prandaj dhe akuza është e rëndë për njësirë. Por, qështja është që unë mendoj që hetimi kësaj organizatë do në thënë do nëzirë dhe është kemi parë dhe të majnë e iceberg-u. Deri ku mund të shkoj? Edhe për lidhje me politikë. Deri ku mund të shkoj, Zoti Hoxha? Si një gazetari vjetër, kronike, mund në thoni diçka më shumë? Po, nuk ka shansë, jo vetëm kjo organizatë, po nuk ka shansë asë një organizatë e madhe, e cila lëvronë. Shiko, po ti mbledhësh ato shifrat e kokainës të sekuestruar, është një shifër e frikshme që shkon gati një tonë. E kuptova. Ju thatë do të shkoj edhe më tepër, po ama kemi dyllin e timeve. Pse nuk kemi emrat të rinj? Kuptove matematikën, më falë. Kuptove një tonëshin, por nuk e kuptuar të titre që do tonë. Në gjitha protokollet e krimit, e antikrimit, e antimafjes, e tjere tjere, shifra e
kapur llogaritë 10% të gjithë aktivitetit që ka bërë. Tani mungon një 90%, do të thotë 10% kapet, përgjithsisht dhe e quaj sukses ata, nëse goditet një 10%. Po, po. Po, 20 e tjerë tjerë. Tashi, po të ecim me këtë aritmetik. Aritmetik i bie, do të thonë që 90%, si imagjinoj se 90% që ai kujtesh, është futur në Shqipëri, po flasim për një organizatë vetëm, që po mua është mesatare. Po mirë, a mund të quhet sukses i SPAK edhe në këto shifra? Shiko, të mos gatrojmë, ato sasit që lexuat juve të kapura, nuk i të kapur as SPAKu, as Shqipëria, Jo, ju thatë, është kapur vetëm një përqindje shumë e vogël, dhe kjo të regonë se jemi në majën a icebergut, a i është shumë herë më thellë. Pra, pyetja ime në vjenë atyrshëm, kjo është një proces jo shterues, apo jo, ende. Pikërish pra, puna që ka bërë deri tani, është për të përshëndetur, por ka për majën e icebergut, kjo është tani, puna e vërtet, e një strukture si SPAKu dhe pritshmërisë që kemi ne dhe përse është krijuar. Të vijoj një hetim tjetër pikërish nga këtu. Pikërish pra, pa tjetër duhet të zbulohet 90%. E kuptoj. Shkoj 90%. Ky 90% që është pastrimi parave, është politika, është e tjere tjere. Qartë. Zoti Hoxha, po, edhe diçka tjetër, në këtë logjikë, mbas mbylljes e hetimeve, mbas qëndrimit të ditës së djeshme nga ana e SPAK, a do të ndryshoj masa e arrestit për zotin Breçani si e parashikon? Jo, po, se ka një keq kuptim me këto masat e arrestit në shtëpi. Masa e arrestit të zotit Breçani në shtëpi, dhe këtë ta konfirmoj unë, është dhënë vetëm për kushte shëndetësore. Nuk ka patur në një nënkuptim lekësimi. Për kundrazi, po të shikosh këta akuzën e re, sepse ajo ishte mas aresti, ato që dëgjuam në fillim. Ne kuptova. Pa e parë gjykuar rastin, zoti Hoxha, shumë arrest se shpije kemi për arsye shëndetësore. Tani, këtu kalojmë në një temë tjetër që shumë interesante. Shkurtimisht. Sepse, duhet kuptojmë që SPAKu nuk ka doktor. SPAKu madje nuk ka asburg. Sepse, dhe gjo, ka një shprejë e këshu. Po kush e gatuan këtë, zoti Hoxha? Se e the. Institucionet e shtetit, prap. Po pra, dalin të bidja. Po cilët janë elementet që e gatuan këtë? Jam përleshur në përstudio, për shumë me kolego, se me politikanët tjere, të cilët donë, SPAKu në urdhëron Rama. Dhe unë jo kam bërë të qartë, edhe unë e di, dhe jam i bindur, SPAKu po më ndoshta merë udhëzime nga dikush tjetër që janë Amerikanët dhe nuk e fregjma, po vetëm nga Edi Rama as urdhërojt dhe as nuk ashtu, informacion po ka. Dhe SPAKu nuk është krejt në regullë, e këton, rrje dhe informacion se qa të ndodhë. Por, qëfar ka në dorë Edi Rama? Po të shikur, ja pra ka në dorë shtetit, do përta, institucionet. Ka në dorë spitalin e burgut, ka në dorë ekspertizën mjeko-ligjore. Qar ka në dorë? Ka në dorë burgjet. Në burgjet gjitha, si të opozitës, që i ke brenda, si të Edi Ramës jetojnë si pashalar, në tojnë se burgu-burgjene, i kanë kushtet më të mira. Ka që ka në dorë Edi Ramës të bëjë? Sepse drejtoria e burgjeve varet nga pushtetit. Mirë, me gjithë ato, asë gjithë s'ka ndryshuar, me gjithë se follow-t kanë bërë gjyrën e rjetit, pak në s'kemi parë ndoj një revansh dhe operacion, ndoj një ndryshim postesh pikrisht për ata bosë me qeli si një dhomoteli me pesyje. Unë nuk jam që jam kundra populizit, jam kundra ushqimit njerëzve të masave, se kanë edhe populli ka një farë të drejte që kërkon revansh, e kupton, kërkon një farë akmarje, ndaj korupcionit, apo ndaj gjithë e tyre. Ndoshta se ka ardhur aty ku s'mban më. Po, pa tjetër, pra, po kjo nuk do të thotë, për diçka t'il është. Kjo nuk do të thotë, ta marim Lefter Kokën, ta thusim si në ato qelite, jo, po flasim për fenomenet, po. Por, është e vërtet, normalisht, është e vërtet, burgjet janë një institucion që për mendimin tim, kote fundit,
Ka patur, s'po dëgjojmë, se ne dim, kemi mbajtu lajmet me burgjet për një kohë të gjatë, ka një performansë më të mirë tani këto, sistemet aty brenda, dikush ka mundësi, qëka, e diti që të Burgosurit, për shumë, se këto janë tema shumë interesante, se ne kemi arruar, i fusim brenda, këto dhe ne si gazetar dhe s'pako, i fusim brenda dhe nuk shikojnë qërë do të aty brenda. Po si ka mundësi? Si ka mundësi? Veglat e palestrës, si mund fute në një qeli burgu? Është, e, tek dumani e këtë fjallë. Po jo, vetëm, po nëse do të ndaleshim. Po, si, pa djenin e askujt. Po pa tjetër që ka, po nuk diskutohet, dëgjojnë, nuk diskutohet se ne po flasim për një sistem të korruptuar, të ndikuar, e tjere, tjere. Nuk diskutohet që do këtë ashtu. Ajo që doja të të thosha unë është kjo, që për shembull, një burgosur, shqiptar, shërët si ka nga statusi që ka patur, që është ministër, apo është ordinerë, e tjere, tjere, ka të drejta të cilat ne kemi nënshkruar të drejta të konventave ndërkombëtare europiane. Për shembull, një drejtë, dikush është, një drejtë është të ketë llogari bankare, dihet të ti. Po, e dija këtë, e dija këtë, unë kam një pyetje tjetër për ta mbyllur këtë pjesë. Dhe ti jam mbush atë llogarin bankare dhe nën ashtu ai ble një freskuse atje, do të thënë, brenda rregullore, sa ai luan. Ai luan me sigurimin e kushteve të veta. Pastaj pyetja tënde. Jo, s'po flas për gjëra të nevojshme, po flas për luks, po flas për qeli që janë kthyer në hotel besyer. Shqetësimi tënde është i drejtë që në burgun, në burg ti, edhe unë jetoj si në temë me pesyre, e atje... Të ngacmon edhe për diçka tjetër kjo, Zoti Hoxha. Kur një i dënuar i caktuar ka kushtet tila në burg, duke kaluar sigurisht masat e sigurisë e tjerë, na bënd të mendojmë se shumë thjesht ndoshta mund t'i drejtoj edhe bandat, grupet kriminale nga qelia burgut, apo jo? Kjo nuk është shqetësim. Kjo është alarmi më i madh që kanë patur ndërkombëtarët, sepse jo vetëm kaq, por janë fuqizuar më shumë nga burgu. Dëgjoj, ta them unë me garanci, kanë ndikuar në vetim nga burgu, kanë ndikuar për deputet nga burgu, kanë ndikuar për gjyqtar, për prokuror, kanë ndikuar për shefa policie nga burgu. Dhe këtu kjo është tjetër histori që me sa di unë është duke u rregulluar aq sa mund të rregullohet, sepse është çështja e komunikimit, është çështja e celularëve, është çështja e kurrimit, është çështja e atij sistemi BIS që u humbi. Të gjitha bashkë, po e the që është një temë shumë e gjerë dhe ndoshta do ta diskutojmë në një moment tjetër. Unë falenderoj për ditën e sotme. Faleminderit shumë. Uroj ditë mbarë. Mersi. Vetëm pak minuta.